Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Milhate Zeqiri, mësimdhënëse gjuhës Shqipe. Së bashku do të mësojmë për fushën e kurikulës Gjuhët dhe Komunikimi, lënda Gjuhë Shqipe, klasa e 9. Për sot, njësi mësimoret i kemi. Si të shkruajmë njoftime dhe reportazhe. Rezultatet e të nxënit, të cilat synojmë të arrijmë gjatë kësaj ore të mësimit janë. Nxënësit të avëtsohen, të dallojnë dhe të shkruajnë njoftime dhe reportazhe. Të dashur nxënës, njoftimi, se ç'është njoftimi dhe keni pasur ndonjëherë rast të shkruani njoftime? Me siguri që po, deri më sot dhe keni njohuri paraprake për njoftimin. Mirë po, njohuri më të detyruara do t'i mësojmë sot së bashku. Njoftimi është një komunikim i shkurtër, i qartë dhe faktik. Njoftimi mbështetet në fakte të vërtetuara, është i përmbledhur dhe mundësisht objektiv. Njoftimi përgjigjet pyetjeve. Kush, ku, kur, çfarë? Autori nuk shpreh mendimet, ndjenjat e veta lidhur me atë që njoftohet. Me anën e njoftimit, duam t'i mësojmë diçka lexuesit dhe jo të bashkëbisedojmë me të. Kur doni të bëni një njoftim, është mirë të bëni një fillim, një skicë. Ja skica e njoftimit nga Eridoni në orën e fizikulturës. Numër 1, koha, klasa, vendi, mësuesi. Numër 2, ushtrimet përkaditore. Numër 3, zhvillimi i aksidentit. Numër 4, masat që u marrën. Njoftimet zën një vend të rëndësishëm në mjetet propagandistike, si radio, televizion, gazet, internet e tjera. Në gazet, si kudo, ato mund të jenë të formave të ndryshme, njoftime për ngjarje të kaluara, por edhe për ngjarje që pritet të ndodhin. Të dashur nxënës, në ekranet tona kemi shfaqur një njoftim, e cila është paraqitur nga agjensioni i lajme VOA, autori i lajmeve është vetë agjensioni VOA. Pra, NASA lëshon sondën pa pilot në misionin e parë për studimin e Plutonit. Data e publikimit që është para par 21/2006. Agjencia Amerikane e Hapësirës, NASA, lëshon një sond pa pilot në misionin e parë për të studiuar planetin e largët Pluton. NASA thot se sondës Horizontet e Reja do t'i duhen ndoshta 9 vjet për të realizuar këtë udhëtim. Sonda u shkëput nga toka, dje, nga Florida, në bordin e një rakete të fuqishme, të tipit Atlas, dhe shpejt arriti shpejtësinë prej 58.000 km në orë. Është mjeti hapsinor, më i shpejt, i lëshuar ndonjëherë. Nisja u shtyi dyherë këtë javë, për shkak të problemeve teknike dhe kushteve meteorologjike. NASA thot se sonda do të përshkoj sistemi diellor dhe do të kryj studime ndërkohë që fluturon rreth Plutonit dhe hënës së tij. Kostoja e misionit llogaritet të arrijë në 700 milion dollar. Të dashur nxënës, ka shumë rëndësi si njoftimi dhe çdo letër që ne shkruajmë ka rëndësi pjesa hyrëse, përmbledhëse dhe përfundimtare. Pra, ne duhet të kemi kujdes në paraqitjen e paragrafeve. Lloj njoftimi që janë edhe reklamat. Në ekran, ne kemi dhënë disa shembuj të reklamave. Për shembull, mendimet janë forts, është një kopertinë libri, në të cilën ne mbas të kopertinës e shohim se çfarë reklamohet në të. Po ashtu, libraria Buzuku, një ndër libraritë në kryeqytetin tonë, ka dhënë një reklam për autorin Franz Kafka, veprat e tij, që janë Gjyqi, Metamorfoza dhe Letër babait. Dhe kjo është një reklam e cila ka të bëjë me njoftimin. Reportazhi. Reportazhi, ashtu si njoftimi, mbështetet në fakte të vërtetuara
por ndryshe nga njoftimi që është I përmbledhur dhe mundësisht objektiv. Reportazhi I paraqet faktet nga këndvështrimi I reporterit, I cili shpreh ndjenjat e mendimet e tij, angazhimin e vet të mbrenshëm. Pra, të dashur nxënës, këtu kërkoj nga ju që të më tregoni se cilat janë pikat e përbashkëta dhe cilat janë pikat e veçanta në mes të njoftimit dhe të reportazhit. Reportazhi është një përshkrim artistik që u bëhet ngjarjeve dhe njerëzve të vërtet. Të dashur nxënës, ne kemi paraqit në ekranet të juaja një disa foto që ka të bëjnë me liçenet e Lurës. Pra, janë disa mrekulli natyrore të cilat ju vetëm se po I shihni. Por, teksti pas kësaj ka të bëjë me liçenet e Lurës. Kemi shkëputur një fragment nga libri, ku ju në librat e juja I keni në faqe 133. Pra, një mbrëmje në Lurë. Udhtojmë drejt Lurës. E vërtet është që zakonisht prapa fjalës singëlluese Lurë shtrihen të pesë liçenet e saja, me tërë bukurinë dhe magjinë e tyre. Askush nuk mund të ndaj Lurën nga liçenet e saj. Ato janë fëmijët e saj të kulluar, krenaria e saj. Prandaj, kush udhton drejt Lurës, udhton drejt liçeneve të saj. Por, këtë muaj të nxehtë, vere, Lurën është vështirë të ndash edhe nga diçka tjetër. Këtë muaj, gati 200 turist kanë porositur dhoma në shtëpit e fshatrave. Më gjërësisht e keni në tekstet e juja. Pra, këto kemi shkëputur një fragment, dy paragrafe nga fragmenti që kanë të bëjnë me liçenet e Lurës. Të dashur nxënës, duke shpresuar që ju arrit të kuptoni njohuritë, të zgjeroni njohuritë juaja për njoftimin edhe reportazhin, ne për ju kemi përgjedhur një detyrë që do ta bëni në shtëpitë e juaja. Pra, shkruani një njoftim të thjeshtë dhe një reportazh për një ngjarje në klasë ose në shkollën tuaj. Në këto raste mund ta shkruani edhe në shtëpi për shtëpinë tuaj. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe suksese. Shihemi në orën e ardhshme. Thank you.